është shëndetje të dashur fëmijë. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën B. Shkronja B është shkronja e dytë e alfabetit të gjuhës shqipe, është bashtingëllore, pra futet në grupin e bashtingëllore. Nga grafiku ju mund ta njihni nga gjuhët të tjera që dini pra dhe në shkollë në vendin ku jetoni. Por kujdes, atje mund të jetë një shkronjë tjetër ose edhe shqiptohet ndryshe. Le të shohim së bashku me mësuesen grafiku dhe një fjalë që fillon me shkronjën B. B e madhe e shtypit. Pra kujdes për shqiptimi dhe B e vogël e shtypit. Kujdes, në një gjuhë tjetër mund të jetë një shkronjë tjetër, por dhe shqiptohet ndryshe. Grafikun e B, shkronjës B të madhe të dorës. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës vogël të dorës. Kujdes, pra shohim se si lëviz dora. B e vogël e dorës. Le të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën B. Fjala breshkë, pra fjalë që fillon me shkronjën B. Shumë bukur. Ja ku kemi dhe një fjalë tjetër nga figura e librit, një fjalë tjetër që fillon me shkronjën B, fjala baby. Le të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesen fjalë që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën B. Bileta, byrek, babi, liber, albani, besa, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë, pra me shkronjën B. E të dëgjojmë së bashku me mësuesen fjalët që i kemi me etiketa tek teksti dhe më pas do t'i përsërisim së bashku. Babi, mami, beni, besa, balona. Atëherë, i lexojmë së bashku, i përsërisim dhe ne së bashku me mësuesen. Babi, beni, besa, balona dhe fjala baby, fjalë pra që fillojnë me shkronjën B. Tek ushtrimi 1, mësuesi apo i lexon fjalët e ushtrimi 1, ju do të gjeni dhe do të rrethoni sa shkronja B të madhe të shtypit dhe B të vogël të shtypit, pra ka tek fjalët që do të lexojmë. Pra, duke filluar me fjalën babi, e kemi të rrethuar një shkronjë B. Fjala babi ka dy shkronja B. Atëherë, rrethojmë dhe B tjetër. Fjala llamb, rrethojmë dhe. Pra, dhe këtu shkronjë B. Vazhdoni dhe mësuesja po i lexon ndërkohë që mësuesja i lexon, pra ju gjeni dhe shkronjat e tjera dhe i rrethoni dhe i numëroni. Baby, liber, beni, breshkë, balonë, besa, balkon dhe fjala abetare. Pra, këtu kemi fjalën beni dhe besa, që filloj me shkronjën B, janë emra njerëzish, andaj janë shkruar dhe me shkronjën e madhe të shtypit. Te kushtrimi 2, si pas modelit, nëse kemi fjalë që nuk i kuptojmë, në ndimojnë edhe figurat, për të marë kuptimin, në fillim lartë plotësojmë me shkronjën B të madhe të shtypit dhe poshtë me shkronjën B të vogël të shtypit. Atëherë duke plotësuar, na formohen fjalët, i lexojmë së bashku me mësuesen. Buburrec, baby, balon dhe fjala banane. Sot, tek pjesa e gramatikës, si që shikni, pra tek shkronja A, ne ushtruam të bëjmë pyetje me fjalën kush, pra me këtë përemrin pyetës kush dhe çfarë. Thamë që për emrin pyetës kush, pra këtë fjalën kush e përdorim kur pyesim për njerëzit dhe çfarë kur pyesim për sende, për objekte të ndryshme. Dhe sot, siç e shikni dhe të shkronja B, pra vazhdojmë të bëjmë pyetje me shkronjën me këtë fjalën kush dhe çfarë. Mësuesi apo i lexon dhe më pas do t'i shohim dhe së bashku. Kush është ai atje? Ai është babi. Kush është ajo atje? Ajo është arba. Çfarë është ai atje? Ai është autobus. Çfarë është ajo atje? Ajo është llamb. Pra,
Ne sot po vazhdojmë të ushtrojmë, të bëjmë pyetje pra me fjalën kush dhe çfarë, por sot çfarë shohim në fjalën e pyetjes që mësuesi ja lexoi? Cila fjalë është përsëritur? A fjala atje? Pra do të ushtrojmë të bëjmë pyetje, të pyesim për diçka ose për dikë, për një njerëz që e kemi larg. Prandaj këtu e kemi përdorur, është përdorur pra dhe fjala atje. Ja ku e kemi dhe gishtin kur tregojmë për dikë që e kemi larg. Cila fjalë na është përsëritur? Ai, pra kush është ai atje? Ai është babi. Pra babi është burr, pra është djalë, gjinia maskullore. Përdorim pra këtë përemrin vetor që të mësojmë që ai. Kush është ajo? Atje, ajo është arba. Pra arba është vajzë, përdorim ajo, pra gjinia femërore. Çfarë është ai atje? Autobus, pra për autobusin, përsëri përdorim të fjalën ai, që do mësojmë se çfarë është, pra për dikë, për diçka, për një objekt, për një send, pyesim që është lart. Ai autobusi që është një gjinin maskullore dhe prandaj përdorim ai. Çfarë është ajo atje? Ajo është llampë, pra përdorim fjalën ajo. Pra sot po ushtrohemi të bëjmë pyetje me fjalën kush dhe çfarë, pra me këto përemrat pyetës kush dhe çfarë. Por, për njerëz ose për sende, për objekte që i kemi larg. Le të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, duke u përgjigjur me fjali të plota. Kush është ai? Ai është Beni. Kush është ajo? Ajo është Besa. Çfarë është ai? Ai është, na ndihmon figurat e klibri, është libër. Çfarë është ajo? Ajo është banane. Pra kështu mund të ushtrohemi dhe ne për shembull me figurat, me fjalët që kishim dhe me etiketë kë libri. Kush është ai? Ai është babi. Ai është Beni. Kush është ajo atje? Pra tregojmë, pyesim për dikë që e kemi larg. Ajo është Besa. Çfarë është ajo atje? Ajo është balon. E kështu pra mund të pyesim e të krijojmë dialog të thjeshtë duke e bërë dhe me përgjigje me fjali të plota. Mësuesja po lexon vjershin për biçikletën që kemi këtu tek teksti. Më pas ju do të gjeni shkronjën B tek vjersha dhe do të numëroni pra se sa shkronja B do të gjeni. Vetëm me dy rrota edhe një timon, ikën biçikleta si kur fluturon. Sa bukur blendi, atë e drejton. Pra ja ku e kemi biçikletën, që është një fjalë që fillon me shkronjën B. Ju mund ta mësoni vjershën përmendësh. Ja të shohim të bëjmë një lojë së bashku me mësuesin, të shoh sa fjalë mbani mend nga ato që ne mësuam, lexuam, që fillojmë shkronjën B ose ka në trupin e tyre shkronjën B. Mësuesja do ju thot një rrokje dhe ju do të gjeni fjalë që fillojnë me këtë rrokje ose që ka në trup. Rrokja në gjuhën shqipe pra formohet me një bashkëtingëllore dhe me një zanore. Për shkak me shkronjën B, B dhe A, me rrokjen ba, mund të gjejmë fjalë babi, banane, balkon. Me rrokjen B, baby, besa, beni. Me rrokjen B, biçiklet, biskot, baby, që mbaron pra me këtë rrokjen. Me rrokjen bu, bubi. Pra, kështu ju mund të gjeni fjalë dhe të shkruani në fletore, duke pasuruar dhe fjalori me sa më shumë fjalë që kanë shkronjën B, fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën B. Pra, çfarë mësuam sot? Ne u njohëm me shkronjën B, mësuesja tha që është bashkëtingëllore, është shkronja e dytë e alfabetit të gjuhës shqipe. Kujdes mos ta ngatrojmë nga shqiptimi dhe nga gjuhë të tjera që ju mund të dini në vendin ku jetoni, pra ndryshon në shqiptim ose mund të jetë një shkronjë tjetër. Mësuam dhe shumë fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën B ose që kanë në trupin e tyre shkronjën B. Te pjesa e gramatikës ne vazhduam dhe sot të ushtrohemi me këtë fjalën kush dhe çfarë që kishim mësuar te shkronja A, por sot të pyesim për gjëra ose për njerëz që i kemi që janë larg, pra atje, kush është ai atje, çfarë është ajo atje. Edhe njëherë mos të harrojmë që me fjalën kush, pra pyesim për njerëzit dhe çfarë për sende ose për objekte, pra që i kemi larg. Ju mund të krahasoni, pra si pyesni ju për gjëra ose për njerëz ose për gjëra që i keni larg në gjuhën në vendin ku jetoni, pra dhe të krahasoni me pyetjen që ne bëjmë në gjuhën shqipe. Ushtruam dhe ne të bëjmë dialog të thjesht pyetje përgjigje dhe në fund pra mësuam dhe vjershëm për biçikletën.
Mësuesja do i thot një gjëgjës që ka lidhje pra dhe me shkronjën që mësuam sot. Zhu, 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 shkon atje e shkon këtu. Punon dit e punon nat, na jep dy e na jep mjalt. Fjala që do të gjeni, fillon me shkronjën që ne mësuam sot. Pra, çfarë është? Është Bleta. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.